Au, Albin bre, o burri fort na qive në unë, na sakatove. Pej se erdhën 20 vjet deputet, kur një teme s'ku marrë kokra, ilaqa, najsen, tash këqyre çantën burri fort. Apo do dafalgana, apo do amprifina, multivitamina, apo do shka për dio në krejt për tension, Na e ke qu tensionin 4000. Shka i e ka banë burri fort na myte neve opozitën, na sakatove, na lo burr, jep dorëheqje. Nëse të kanë votu 45%, po jep dorëheqje burri fort se na qite në mal, në depresion të tonëve. Nuk shkon kështu. Ka po shkoj çantën plot me ilaçe. Nuk shkon kështu. Na lo burr në herë. Si erdhe ti, kejt opozitën i qite në depresion. Ka me e mojt në atë ngratit, hajt. Veç kallëzo ka me e mojt. Jo burr, a në dëmshtimes do me na qu të tonëve? Veç këqyri ilaçet, veç këqyri. Plot, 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 plot. E ku gjo, këtu, kur dal, edhe i thes tjetër, do të me marrë me veti. Nuk, ja, ja, që halo pas na, që, dafalgan, pe krehës, normal, pe krehës, normal që dhem kryt. Dhomin sët, depresioni, tensioni, këta na të zezat. Alo burr, këto ilaçe tash po kushtojnë shtrejt, krejt atë asfaltin që kena vjedh përpara. Këtë një ilaçe tash po na shkojnë paret. Ja, burr. Krejt ato çka kena fitu për 20 vjet deputet, tash po do të me pagu. Bile të paktën qëto ilaçe heqna burr. Se nuk shkon kështu. Po i s'ban për besë, po na shkatrove, na çmontove, ke depresioni na ke qit, me kanë të rishme me opozitën, ku në unë em, krejt kryt hava, kryt përpjet, tensioni thet secili njoni 300, njoni 400, njoni 600, dal burr, Jo, ban diçka, hec o burr, e se na morën qafë. O burr, jo pa ne na prishe me Serbije na prishe. Na largove edhe atë Radojqiqin, me ato i bile kena pas punë mirë. Na i heke. Nuk la me njeri gjallë pa u prish. Për ata larg s'pe kam gole, po s'ta këqit. Po nuk shkon kështu. S'po di ka me e mojt.